Atëherë dua që të lidhemi me doktor Pilazi për të marrë edhe nga ai një koment, jo natyrisht të natyrës politike apo sociale, por si mjek doja ta pyesja doktorin si mjek infektolog, ajo çfarë ju shihni doktor në punën tuaj të përditshme, po edhe në rrugët e qytetit. A mendoni se dikton për një shtrëngim, po themi një mbyllje Akademia Shkencave thotë qoftë edhe për 2 javë? Atëherë unë do thosha që situata që po kalojmë, siç e përmenden edhe kolegët e mi atje në studio, është me të vërtetë në momentet më kritike të vetat. Unë do thoja që kjo arsyet i shpjeguan kolegët, unë s'do të haxhoj për të njëjtën kohën me të njëjtën argumente, po do shtoj këtë gjë. Që në qovë se ne do t'i japim avantaj virusit, pra të ketë mundësi të kaloj të pasashohet në njerëz sa më shumë njerëz, ai vetëm do na sfidoj duke na dhënë shtame 3-3-3, kështu që ai betejën do ta fitojnë ai. Nga ana profesionale do ju them vetëm kaq gjallë, kam thënë edhe herë tjera që e vetmja, domethënë mekanizmi më i fortë që ne mund të ndikojmë tek pandemia, ta frenojmë sa të mundemi, është lufta ndër rrem, është lufta jashtë spitalore. Që do të thotë, i përmendën kolegët gjurmimi, izolimi, ku di unë, po nuk mjafton vetëm me kaq, është edhe me masat parandaluese, të parandalojmë transmetimin sa të mundemi, sepse virusi këtë don, për shtatshmërinë, adaptimin në qelizat njerëzore dhe pastaj ai, ky është një fat pastaj, a do bëhet më i butë apo më i egër. Vërtet ajo që e po na sfidon me shtame, shumë më kontagjioze, shumë më virulente e kështu me radhë. Duke i dhënë përgjigje pyetjes tuaj, do thosha që modeli që po ndoqme ne në fazën e dytë të pandemisë i ngjan atij modelit epidemiologjik që ndoqi Suedia. Kështu që ajo modeli suedez tashmë është i njohur që dështoi. Kështu që jo vetëm që jam, por mendoj që jam të vonuara, unë jam për ndërhyrje të forta. Të u flas si mjek, nuk më interesojnë interpretimet. Bele, unë e kam thënë edhe para një muaj të gjys, kur kolegu e tha ishim në kurbën më të ulët, atëhera dash ndërhy. Ne kemi qenë bashkë me doktor Bratën në një studio, që i kam thënë tani është momenti. Dhe kur them momenti, nuk bëhet fjalë për gjoba, nuk bëhet fjalë për orare kufizume. Duhet automatikisht që nesër të mbyllen shkollat, pa diskutim të mbyllen shkollat, të mbyllen lokalet, aktivitetet që janë jo jetësore. Me besoni mu, duhet thënë, kjo është eksperiencë, kam 34 vjetë, 5 vjetë që merëm me këtë punë. Jonë shumë gjëra që duhet na jepë në ndjesia profesionale. Nuk në apin dëdhënat, janë shumë të mjera, janë orientuse, po e gjithmonë të ndimojnë, sepse historia është mësusi më i mirë që në ka dhënë për këtë gjë. Duhet kafet, restorantet, transporti publik, shkollat duhet me njëherë, pa vënes, nesër të mbyllen. Me besoni që është e vetë me mënyrë që do ndimojmë që ta reduktojmë. Pse duhet them këtë, sepse gjithmonë është argument e ekonomia. Unë kam një, se të them, nuk ndihem mirë një dhimbje të fortë të magull kërë më përmendën ekonominë, por përktheni që i kju, që hargjojnë njerëzit të smurë. Sa pa hargjone për familje, në për spitale, sa pa avsi, sa humje jetet ka. Bëni logari ekonominë ju pastaj. Nuk jam për një lockdown total. Jam me njëherë pa humë kohë për masat të tila, të cilat do t'jen të forta. Nuk bëhet fjalë vetëm me gjobë. Pa diskutimë, ato kam lërën e vetë. Duhet shkputi herë, duhet distancu njerëzit. Shikoni është një të merë i vërtet në qovë se delë në rrugët e Tiranës, apo dhe gjithë Shqipërisë. Janë të mbushur atë që në mjesë në orën 10 dhe në orën 10 darkës. Doktor, keni qenë shumë i qartë, ju faleminderit.